Një 38 vjeçar shqiptar humbi jetën gjatë orëve të para të kësaj të marteje në periferi të Kremonës në Itali. Sipas mediave italiane, viktima është Erion Bali, banues në Gades Kopjeve del Mona, menager i një prej restoranteve italiane. Përplasja ndodhi në rreth rrotullimin e San Felices. Makina e drejtuar nga 38 vjeçari tip Volkswagen Golf, e cila po shkonte drejt Gadeskos, i ka dal jashtë kontrollit, është përplasur me një tabel dhe më pas me bordurën e rrugës. Një nga hipotezat e aksidentit është ajo e gjumit. Zjarfikësve i u deshtë të ndërhynin për shumë orë në përpjekje për të nxjerrë nga vetura 38 vjeçarin. Në vlerësimet e para të bëra nga personat me uniform, duket se humbja e kontrollit të makinës ka nisur rreth 100 metra para rreth rrotullimit.